Jemi këtër në studio, në pjesën e dy do të kemi një toftuar e cila vjen nga Italia në studion tonë, sepse jeton praktikisht atje, ka emigruar në Itali që herët në një mosh shumë të re. Jeta saj sigurisht ka pasur ngritje dhe ulljet e veta, por aktualisht që flasim, ajo ka shfaqur një talent të jashtëzakonshëm pikërisht në media sociale dhe në TikTok dhe madje numëron me mira ndjekës, me miliona klikime dhe pëlqime. Është një nga yjet e TikTokut shqiptar, le të themi, pjesa shqiptare, sepse është e pëlqyer, shumë origjinale dhe me batutën gjithmonë gati, por edhe me mesazhe shumë të mira dhe për gratë, të cilat ajo mundohet her pas here. Përveç se argëton me videot e saj në TikTok, jep edhe mesazhe të rëndësishme. Do të vi sot në studio për herë të parë, sigurisht ndodhet në Shqipëri, jo vetëm sepse Shqipëria është vendi i saj, por edhe për një arsye tjetër, ka qenë edhe pjesë e një filmi i cili në kinemat shqiptare sapo është shfaqur, pikërisht filmi Ego. Aty ajo ka një rol, kështu që me që është këtu ne përfituam nga rasti për ta pasur në studio dhe për ta intervistuar dhe për ta njohur për herë të parë këtu në studion tonë, atë që ju e shihni praktikisht çdo ditë në TikTok. Do të vi të rrëfej historinë e saj dhe të na tregoj se cilat janë sekretet për të pasur një profil aq të suksesshëm në TikTok, Matilda Dautaj. Presim në studio. Matilda, mirë se erdhe. Falenderoj që jeni këtu. Po kishim emocion i madh me motrën, se erdha të vdes këtu. Nuk e besoj, nuk e besoj që ti ke emocione, jo. Ndjehu e lirë, ndjehu. Mirë se u gjeta. Ndjehu komode. Ndërkohë të komplimentoj me informacionet që kam, u ti edhe gjyshe dhe është e pabesueshme një gjyshe si modele ndërkohë kur e shikon. Faleminderit. Faleminderit që je këtu me shumë kënaqësi. Të ftoj të ulesh, të ftoj të ulesh Matilda. Edhe herë tjetër kemi dashur të lidheshim fakt me Matildën, po për të mos e pasur në Skype, edhe kemi pritur gjithmonë rastin që ti ishe këtu në Shqipëri, edhe të të kishim këtu në studio, u bësh kas edhe fakti që ti je pjesë e kastit filmit Ego të Trilon Hoxha. Film për cilin ne kemi folur në fakt para disa kohësh në programin ton. Kështu që ti duke qenë këtu, morë pjesë në premierë edhe ne organizuam pikërisht këtë bisedë sot. Do të nisim fillimisht pikërisht me insertin në prezantues të Matildës për ta njohur atë pak më tepër, por edhe pastaj për të vazhduar me historinë e jetës së saj, e cila nuk është një histori e lehtë, ka pasur goxha momente të vështira, por nga ana tjetër ti dukesh edhe një grua shumë e fortë, nga mënyra se si shfaqesh në videot e tua të TikTokut, e sigurt në vetvete. Jeta pa tjetër të ka forcuar, por më vjen mirë që ti mesajet të tila edhe i ndanë për gjitha ta që të ndjekin. E bëj edhe për gratë, për të dhënë forcë, edhe burrave, po më shumë gratë. Do me thënë i mbështes shumë, sepse gruaja shqiptare, sidomos, është një femër shumë e vuajtur, dhe dua ta mbështes me shakan time, me ironin time, duke i dhe një busjeshje çdo ditë, por edhe një mesaj të vogël. Dhe ja del mban, leqoj me isërin prezentues për Matildën. Matilda Dautaj është një nga personazhet e njohur të rrjeteve sociale që sot numëron më shumë se 6 milion pëlqime në TikTok. E lindur në Vlorë, por që prej vitesh jeton në Itali, Matilda është kthyer në një personazh mjaft aktiv me videot e saj me humor, të frymëzuara nga jeta e përditshme, ku në thelb ka raportin burr-grua. Moj nuseç, ne këtu në Shqipëri kjo rrugula me fletë madhe, moj. U prezentua fillimisht me rrjetin social nga vajza e saj. Për Matildën, sot TikTok është kthyer në aktivitetin ku ajo mund të shpreh lirshëm mendimet, idet fani, por dhe të ndaj mesazhe për lirinë e gruas dhe vlerat e saj. Sa është ke modere, moj motrë që ka dalë? Pret gruja t'i aple këburri. Pse moj, qyryke jeti, sakate jeti, shko moj ngrim mënga, shko puno atje. Vajta t'visha këtë fustanin, shko si është, si yllë, si dritë, si hënë. Ta kësha zëmërë dhënë ty. Pa e provuar akoma, dilja është ta se e shëndoshur, s'të bënë, tha. Jeta e Matildës nuk ka qenë e lehtë. 17 vjeç ajo u largua me gomone për në Itali për të ndihmuar familjen, por u përball me një realitet tjetër dhe shumë peripeci e ndoqën nga pas. Sot ajo jeton e lumtur në Itali me bashkëshortin dhe dy vajzat, 18 dhe 12 vjeç. Gjithashtu, po shjon mjaltin e mjaltit, pasi është bërë gjyshe. Edhe pse kanë ndjerë shpesh diskriminim në përmjet komenteve fyese për shkak të ngjyrës së lëkures, vajzat e saj e kanë mbështetur për të vazhduar për para dhe të jetë ndër personajet më të pëlqyra në rrjetet sociale.
Më dhe emri në halë, o zoto përëndi. Kishte profili për Matilde, ndërko Matilda në TikTok, je duke bërë namin, në? Po, qa të bëj? Kam përshtypjen që jo të gjithë e kanë këto e suksesi. Janë disa personazh të caktuar që i funksionon shumë mirë TikTok-u. Ti e njëri prej tyre, ose njëra prej tyre. Më thuaj pak cilë sekreti yt sekreti... për të pasur video ka shumë të klikuar në TikTok. Sekreti im që në fillim e nisa duke qenë originale, duke mos u rregulluar apo t'i rikthesh videot nga e para si të vinë, edhe kam pëlqyer këtë, mund ta them në gjuhën popullore, këtë budallallukun tim të hedhur kështu siç kanë ardhur videot, fillimisht edhe pa filtra, katastrofë. Pastaj avash avash filluam të mësojmë të ti rregullonim etej. Originaliteti im, domethënë, ka bërë edhe pak e drejtë për drejtë në disa gjëra me ofendimet që kam marrë nga shqiptarët. Apse ti i kthem përgjigje, a? Për merë komente të ndryshme dhe pastaj e drejtë. Ua marrë me gjithë foto, me gjithë familje që këte kam bërë, më vjen edhe turp ta them që e bëj, po e kam bërë, sepse dua që burrat shqiptarë të harrin, të kuptojnë që nuk, si do kushdo që të jem unë, një e rrugve apo një familjare, jam njeri, jam femër, dhe duhet të respektuar, jo unë, po të gjitha femra. Dhe askush s'ka të drejtë të gjykoj tjetrin. Askush s'ka të drejtë të gjykoj tjetrin. Pra do më thënë, çfarë i ke bërë ti këtyre burrave që kanë shkruar? I kam bërë meme, u kam bërë meme. Ke marrë fotot, ke hyrë në profilin e tyre, ke marrë fotot e tyre familjare? U kam stampuar, u kam bërë screenshot, u kam nxjerrë familjen, duke i thënë nënës ose babaj. Ky burri ka thënë kështu. Po, po, të do me thënë, kam marrë dhe kërcënime nga familjet dhe nga jugu dhe nga veriu për të hequr videot, por jo, i kam quar deri te pika që ata duen të kërkonin falje në publik, në live, me fytyrë, dhe që t'jepet një shembull që të kuptohet që falja nuk është ulje, po falja është, do me thënë, zgjuarësi, nuk është ulje të kërkosh falje kur gabon. Është mençuri të kërkosh falje, pa diskutim. Ka pasur nga ata që kanë bërë këtë gjë? Shumë pak e kanë bërë, shumë të tjerë jo. Jemi, do me thënë, vazhdojnë kërcënojnë, por nuk kanë frikë nga i lartë nga asë një tjetër. E qartë. Po përsa i përket të komente negative, po e përmonë, po që është diskriminimin të përgjësi, për një grua që është e lirë në media sociale, unë besoj që nuk duhet të mungojnë këto komendet negative dhe paragjykuese. Je ndjerë ti e paragjykuar në videot e tua? Unë jam ndjerë e paragjykuar edhe në disa herë të vit turpë se je nën me dy fëmijë, sepse ndoshta, po nuk e mendoj, e kam egzageruar pak duke qënë edhe jashtë shtetit shumë vite, dhe këto shaka që unë bëj për TikTok-un janë shumë normale në Evropë. Për shqiptarët, për disa, janë, nuk duhet të flasë një femër kështu, ka që e lirë sa flasë unë. Pastaj, ku jam cenosur më shumë të pjesa racizmit, unë nënën e kam të komunitetit e gjyptian, baban e kam labë, dhe e kam shprehur me krenarin më të madhe të dyja racat që si e si mos të më ofendojnë dhe mos të ofendojt as një tjetër të komunitetit e gjyptian apo të komunitetit e rom. Të jemi të lirë të shprejmë racën tonë që në këtë mënyrë mos të fshejmë vetën tonë, sepse jemi njërës. Nuk ekziston racizmi, thot baba im edhe përshëndes, por ekziston njërzimi. Kur e mora unë, thot, a i dorën në nëntënde, e qova në majtë laboris, në majtë bolenës, nuk duhet ta kini asju problem që të thoni se nga ini, kush është nëna juaj. Duhet ke qene bukur nëna juaj, se dhe ju jeni grua bukur. Shumë, faleminderit, shumë. Mirë, pra ti i përgjigjesh flak për flak, le themi këtyre komenteve, dhe mundosh nga nga tjetër t'ja për shto mesaje që për ato që kam parë janë shumë të mira, edhe madje një pjesë të videove të tua ne i përfshime dhe në videot virale që transmetojmë në program, sëpse janë të bukura, kam pikërisht të originalitetin, janë të forta, kanë ti e thua fort mesajën, që ka impact, dhe mesajët të mira. Po, unë do me thënë që vazhdova të luftoj kundra racizmit. Unë duha të falenderoj të gjithë shqiptarët që më kanë bështetur, gratë sidomos, duke më thënë, mos e vrim më ndjen dhe kanë qeshur, sepse unë nuk u abëja të batutur me të qeshur pak në mënyrën time, edhe për racizmin, video që u bërë shumë virale e Fatmirit, Fatmir që më bërë o Fatmir, dhe duha të falenderoj të gjithë, sepse ata më kanë dhënë një fort shumë të madhe që unë të vazhdoj kështu, se për ndryshen, që ose unë do merja komente negative nga njërzit e tjerë,
Unë që një moment që doja të dorëzohesha. Forca e tyre, edhe i falenderoj të gjithë ata që më ndjekin, forca e tyre më dha mundësinë që unë të vazhdoj të ecipar. Dhe është për tu theksuar ky fakt, sepse nga që gjithmonë ankohemi për çështjen e komenteve negative dhe duket sikur shqiptarët vetëm komentojnë negativisht dhe vetëm shajnë, por nuk është kështu. Jo, ja vetëm pak ata, një pjesë e atyre që ndërkohë shqiptarët ja janë kaq shumë mbështetës, kaq shumë të mirë. Kanë mbështetur shumë. Bën më shumë zhurmë një pemë që rrëzohet sesa një pyll që rrit. Dhe për këtë arsye ndoshta nuk bie në sy pjesa pozitive e atyre shqiptarëve të mirë që janë aty, që janë duke na ndjekur në këtë moment, dhe jam e sigurt që mbështesin edhe këtë që thua ti, të mbështesin edhe në komente. Mund edhe të mos shkruajnë koment, mund mos edhe të bëjnë like, por ama e aprovojnë atë që thua ti. Dhe kjo është shumë pozitive. Do të shikosh komentet, kush janë komentet më të bukura, janë negative apo janë pozitive. Ndërkohë që unë një marr një që më ofendon dhe ja bëj video në mënyrën time dhe në shaka po dhe nxjerr që ta shikojnë se çfarë race është, çfarë tipi është. Dhe unë marr komente shumë të bukura dhe qesharake, unë akoma jam e kënaqur. Unë dua të jap një kolazh me batutat më të bukura me këto video. Le ta ndjekim tani dhe kthehemi në studio. Nuk e kuptojnë fjalën lamtumir. Lamtumir nuk do të thotë mirupafshim. As do takohemi sërish. Lamtumir nuk do të thot që të lash një derë hapur. Lam të mirë do të thot, vazhdo jetën tënde, por pa mua. E la bëri, moj e la bëri, s'ka si ty, moj e s'ka si ty, kusht të thot moj e është për, je larë me flori. E la bëri, moj e la bëri, s'ka si ty, moje, s'ka si ty, kusht të thot moje ashtë për, je larë me flori. Moj lezhjane, moj lezhjane, o ta hëngësha zemrën tane, e ta dishti që unë jam në lezhë, ju përshëndes nga lezhëa. Ti po le ku jam anë. Më falni, ja. Dhe ta kësha marrë pak më në qëtësi. Unë kam 2 vjetë që po bëhem palaco. Po fëllëse gjysma e Shqipëris me ndonë se unë jam e qëmëndur. Dhe ma shkruaj në përkomente. A e kupton që veprimet e tua jam për të kuruar? Por unë se kam qaras njërë kokën. Nuk më intereson opinioni, jetoj jetën time si dua unë. Këte kam bërë që ti të nërësh kokën. Jam konsumuar në 2 vjetë, kam dhe maksimumin tim, e kam bërë që ti të qeshësh. E bukur, edhe kjo në fund, Antila, pra ti e ke bërë që të argëtosh njerëzit, pra të pëlqen kjo marrëdhënia që ke, tash më ndjekësit e tu. Doja të specifikoja që, sepse shumë, ka pjesë, shumica më ndjekin, okej, e kuptuan, po ka dhe një pjesë që mendojnë se vërtet unë jam për të shtruar në psikiatri. Por, doja të specifikoja që unë shakan e kam nga babaj, i kam gjarë shumë babajt, ku do që... Ka plot që nuk e kuptojnë shakan, nuk e kuptojnë, po. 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 Më pëlqen shumë ideja që... Po, më pëlqen shumë ideja që unë të kaloj pak si budale, që të qesha i tjetëri, e kam shumë qesh. Dhe ja ke dalë mbam, ja ke dalë mbam. Matilda, si punon me TikTok-un? E ke të përditshëm, çdo ditë poston nga një video? Çdo ditë. Dhe ti jeton në Itali aktualisht në cilin qytet? Në Padova. Në Padova. Mhm. Sa vite ke që je vendosur në Itali? 24 vjet. Më 24. Po. 24. Kur e zvulove media sociale TikTok-un, ë? Fillimisht? Fillimisht. Ke pasur më herët llogari të tjera në Instagram apo në Facebook? Kam pasur thjesht për familjarët, Messenger, Instagram fare, kam hap është i fundit. Para 2 vjetës, unë bëjtë fix 2 vjetë tani për një muaj që jam në TikTok, pata një problem timin fizik, që kalova një moment shumë të vështirë të jetës time, shqyqyrë zotit jam mirë, falenderoj Allah, edhe basi dola nga këj problem, më vajza e vogël, Sofia, më tha, mama, ti duhet të argëtojsh, ti duhet të busqeshësh. Hap TikTok-un, dhe shiko se çfarë bëhet. Duke pasur parasysh edhe çfarë natyre je ti, çfarë. Po, e hapa dhe hodha, domethënë, më erdhi kështu instinktivitisht.
të hidhja një kope me dhënë, si që isha rritur në fshat, edhe nga aty pastaj thash pse mos thethe edhe një këngë, edhe një batutën time dhe kështu e fillova. Po do të thënë bëjmë pak lidhje se TikToku nuk ka shumë, domethënë vajzat kanë qenë të vogla kur nisi TikToku dhe tani ti je bërgjyshe. Po, unë vajzën e kam 18 vjeçe. 18? 17 ngeli ishte 7 zan, po studente në shkollë, u dashurua. Dhe kam bërë të pamundur që mbesa të vinë në jetë sepse vajza domethënë nuk ishte edhe aq e vendosur që ta mbante. Edhe i kam thënë më fali, po o bëj ti o ta bëj unë se tani një fëmijë në shtëpi duhet. Pra e ke mbështetur në atë moment. Po, e kam mbështetur shumë dhe do t'ua këshilloja të gjitha nënave të mbështetin vajzat sidomos, vajzat e tyre, si do që të jetë, dera dhe zëmra të jetë gjithmonë e hapur për një për fëmijët tanë. Për një ngjëll absolutisht. Vajza tani është në punë apo studion? Studion edhe më u transferua nga shtëpia, shkoi të bashkëtoj me djalin. Me partnerin e saj, pra me cilin tashmë kanë filluar ndërtimin e familjes. Po, ai e donte më shumë akoma vajzën, por vajza ime ishte te shkolla dhe tek nëna, se më duket se është dhe normale, 17 vjeçe të studiosh dhe të kesh një jetë përpara, të vinë një fëmijë, thua, okay, e mendon pak. E qartë. Ne kemi një fëmijë që na ngjarrit, kështu që u bënon shumë shpejt, edhe ty bëri gjyshe shumë shpejt. Po, bëri gjyshe. Edhe ti vetë ke qenë reve se kur ke lindur vajzat, apo jo? 23 pak më madh. Për këtë arsye ndodh që të bësh dhe gjyshe shumë shpejt. Ndërkohë je në formë shumë të mirë fizike. Faleminderit. Merresh me sport? Bën diçka? Po, bëj pak palestër, ecje. Edhe kam filluar dietat, sepse në moshën 40 vjeçë duhet ta mbajmë pak trupin e, u jap gjithmonë këshilla grave që sado që mosha ikën, duhet të kemi kujdes gjithmonë të jemi gjithmonë elegante, se nuk i dihet jetës se si çfarë të del përpara, nuk i dihet. Matilda, le të tregojmë pak edhe historinë tënde. Ti je larguar nga Shqipëria shumë herët. Ke qenë Un kam qenë 17 vjeç. 17 vjeç kur i larguar nga Shqipëria. Po, 17 vjeçë, të jemi realist, do me thënë, jam njëra nga vajzat, nuk jam e vetëmja dhe nuk më vjen as pak tur të them, u mora me dëshirë që do shkoj, jo me dhunë, që do shkoja në Itali, do punonim. Pra, le të themi, nuk ke emigruar me familjen? Jo, nuk kam emigruar. Jeni surë vetëm me dëshirën për të shkuar në Itali dhe për të punuar? Po, me dikë tjetër. Me dikë tjetër që ndoshta në atë kohë ka qenë një mik i juaj, shok i juaj, diçka tjetër? Ishte u lidh një shoqja ime me të dhe me atë u rrëmbeva dhe unë. Do me thënë... Pra i besova, ati personi, i cili mori përsi për të të qonte në Itali, për të nisur një punë dhe një jetë re, një jetë atje, apo jo? Dhe atje gjeta komplet një realitet tjetër, ku tentuan të më qonin në rrugë. Historia ime është bërë shumë e madhe në Padova, sepse gazetarët e çdo gjë, do me thënë, unë mbrojta nga shteti italian, sepse denancova. Mua më shprerë gërsheta, kam pas një gërshet shumë të gjatë, që të nështroesha asaj pune, por më shpëtoj dikush, një miku i këti zotris, do me thënë, e mbajti, e ndaloi, dhe unë shpëtova, dhe shpëtova dhe tre vajzat të tjera, që ishin 13, 14 dhe 16, kurse unë 17. Të katërta na mori shteti italian, na futin në institut, na mbrojtën, na bën, derisa pastaj unë nga institut u largova sepse ky djali që më shpëtoi, automatikisht unë e dashurova. E dashurova. Edhe kam ikur, kam jetuar me atë, më kam bajt si një regjin, vërtet. Një mbretëresh. Një mbretëresh, kur e mendoj që isha... Kur e mendoj që isha një vajze pa mbrojtur, 17 vjeçe, po me një forcë shumë të madhe, brenda vetes, nuk di as gjuhën, as rrugët, as një gjë, dhe ta mendosh që sot si sot, ose dhe në kora të tjera, një pa mbrojtur ka qenë gjithmonë i shkelur, ta qosh nga të duash, kurse ai më mbrojti, më shpëtoi, edhe falenderoj dhe kemi kaluar një vit e gjysmë shumë të bukur. Pastaj ai për problemet e tia, për hallet e tia bëri një vrasje. U arrestua dhe mbas pak edhe unë, sepse isha e dashur e tij. Edhe ti? Edhe unë. Si ndimse, do me thënë, si ndimse e vrasjes, por derisa doli e vërteta dhe deri sërisht prapa aty ai me pranga
të lidhur duart, do me thënë, unë ngrit në këmbë dhe tha, e kam bërë unë dhe ajo s'ka, do me thënë, tha, të vërtetën, unë thjesht isha e dashur e ti, po s'kisha lidhje me punët e tia, edhe sa do që ai bërtiti fort që nuk ka thaj Matilda, e kam bërë unë dhe vetëm unë dhe do t'a paguaj unë, derisa u gjendën provat edhe derisa unë pata dhe mbështetje nga familia ime që të kisha një avokat të tej, i bëra plot 2 vjet. 2 vjet? Po. E akuzuar, do me thënë, bashkëpunues në gradin e parë, nuk e di se si... Dhe pastaj? Pastaj, kur avokati gjeti provat dhe çdo gjë, pak historinë time, të mblodhi dhe denancimin që bëra, që mu prej grësheta, mblodhi gjithë historinë time, u kuptua që isha një vajzë trëmbur, isha një vajzë... pse isha me një kriminel, unë isha me një kriminel, se kjo ishte historia, më mbrojti, ndoshta ishte kriminel diku tjetër, po te unë u tregua një burr gjigant. Nuk kam çfarë të them. Dhe për sa ai për krimin që ka kryer vazhdon të huaj dënimin apo jo? Është akoma në brenda. Është ka merituar, le të themi, sepse po patjetër. Ka bërë një krim i cili nuk justifikohet, çfarë dolle halli të pasur është një krim ka marrë diku tjetër. Është duke vuajtur dënimin. Ti dole e pafajshme? Unë dole e pafajshme, u shpërbleva nga shumë pak në shteti italian. Por s'ke që do, okej, dhe leku të mirë është, sepse në moment që ti del, je në zero, dakord, jam dakord, po 2 vjetës mi jep më njeri, se ishte 20 vjetëse me 22, kulmin e rinis. Pra, ka qënë letemi ke kryrë një dënim paqën fajtore, nga nga tjetër, më pas kur ke dal, shtetit të ka dëmë shpërblujer pikërisht për këto 2 vite që ti ka marrë nga jeta jote në mënyrë të pa drejtë, letemi. Gjithësi, tashmë jetë të tuaja janë të ndara, apo vazhdojnë jeni në kontakt me këtë person? Jo, janë të ndara. Janë të ndara që atëherë, pra. Letemi kanë kaluar gati sa vite që nga i moment? Kam kaluar isha 22, sepse në burë kemi pas akoma, do me thënë, shkresa, gjëra kështu. 22 vjeqe, jam 22, 20 vjetë. Para 20 vjetë është pra ka ndodhër të njëjarje. Po. Si rifiloj jeta jote në Itali pas kësaj? Dhe, do me thënë, gjithë kjo përvoj, këto vite të trazuara, shumë tjetës të ndë, kur këthen kokën pas, qëfar me ndonë për këto periud? Qëfar të kam suar kjo ko? Filimet, mendoj se duhet isha pak më e shkathët, pak më, po nuk i dija, jo nuk jam e vetëmja që jemi gjëndur në mes të Evropës, në mes 4 rrugve. Si të kesh një rrug të mirë, si një të keqe, pa ditur, shdo gje kemi njës nga zero. Qëfar me mësoj i kjo? Sakrificat e jetës, edhe në qike e pa ditur, e pa fa. Dhe naive, sepse dhe mosha shumë e re, apo jo? Mosha shumë e re, e ikur për një problem shumë të madhë familjar, fukara loku, një familje ndarë, isha me madhe nga familja, doja të bëja diçka, të ndimoja familjen time, mendoja se duke pas ekonomi në shpi ndoshta në naime do kthehej te babai. Shumë gjëra që bën një, po thuaj se akoma fëmi, se je 17 vjeçë, i e rritur, po dhe si e, nuk i akoma e zhvilluar. Kur je bërë më pas nën vetë, me dy vajza, po, me dy vajza. Qëfar këshilla që ke dhënë aty, referuar pikërisht nga kjo përvoj e egre jetës tënde, përvoj e vështirë? Këshillat që u kam dhënë të jenë të forta, se në bitë gjitha janë vajza, mos të lënë asë një që ti shkel, të jenë të drejta, të jenë të sakta, do me thënë që mos të tentojnë të bëjnë një gabim medikë, të jenë do me thënë vajza të amëm si që do regulli. Por, sepse shumë herën e i edukojnë fëmit, që të jenë aqë më të mirë sa s'ka ku të vej, por po e qojmë drejtet e goje ujkut. Do me thënë, edukojnë aqë shumë sa fëmija nuk e kuptonë se qëfar po i bënë ujku i veshur me roba shelegu, qëngji. Nga edukata të e përt, fëmija edhe beson shumë, se thot jam rritur me një nënë që më ka edukuar në këtë mënyrë, dhe beson të fjalla ati tjetëri, që së është fjalla ime, shu që mund të mashtrohet fëmija, si djali dhe vajzë që tjetë. Duhet të flisë një pak hapur fëmive, kush është vërtet realiteti, dhe jo t'imbulojmë gjërat, kjo është kështu dhe pikë kur ti e di se si është e vërtet. Ambasi kanë kaluar një moshë 9 vjeqe, 10 vjeqe, avash do filluar të treguet vërtet realiteti kush është. Për shumbull, unë vajzave të mija, ua kam treguar jetën time.
Komplet, që ta din, pse ta marrin vesh nga të tjerë, të din, të hapin syt, nuk i dihet jetës se si ve. Unë jam shqiptar, unë fëmijët e mi kam mësuar shqip. Fëmijët e mi din të shkruajnë shqip. Vinë në Shqipëri, po thuajse dy herë në vit me pushime, me vajzat. Rastisi që më dashuroj vajza me një shqiptar. Vajza ime duhet të ketë, jam e lumtur që vajza ime të marrë një shqiptar. Shumë e lumtur. Por, me sy hapur. Në sy hapur, të jetë e kujdesshme, po. Të doj veten e vetë, apo jo? Të mos e lër veten të shfrytëzohet edhe të përdorë. Absolutisht, absolutisht. Të sakrifikoj për askënd ose nuk e meriton. Për asnjë. Absolutisht. Pra, le themi kanë qenë vite të vështira. Të vështira. Unë jetë të bukur kam parë nga momenti. Si rifiloj jetë ajote në Itali më pas? Unë kur dola nga burgu, që u hapë dere burgu, të gjeta vllajën edhe motrën të dera. Kam dalë me dy recka, s'kisha asnjë gjë, më strehoi motra, motra ndërkohë ishte e martuar, ishte krijuar familje, në këto dy vjet që unë s'isha, dhe u strehova te motra, për momentin ndonja, do me thënë, kërkoja punë, se pasioni im është në lokal, në restorant bar, dhe gjitha njojta dashurin e jetës time. Ate që më mori zëmërën. Me cilin, ndërtuat edhe familjen, edhe bashkëshortin që i vinte pinte kafe aty ku isha unë aty. Nuk më pëlqeu sinqerisht, të them sinqerisht tani, tani më kshu e thon troç fare, nuk më ka pëlqyer fare as fizikisht, as një gjë. Ma mori domethën nga zemra si. Është shqiptar apo italian? Italian. Është italian, pra. Italian. Është dashurmi, po normal sa aty me. Ëmbëlsirë e ti, qetësi e ti. Kish lexuar dhe gazetat më njëjti historinë time. Dhe më mbështeti aj shumë që patëm edhe disa debate, dolëm për herë të parë, pastaj u zoom, pastaj tash nuk dua të nuk po. Çdo histori. Të dua më. Pa, ma kanë kaq shumë vite, ju jeni të dy bashkë, të martuar, keni krijuar familjen tuaj me dy vajza. Unë që aty kam parë qetësi, familje, dashuri, harmoni, të gjithë programin e të bëra patentën, bëra dokumentat, do me thënë, e kam jetuar, hap mas hapi, çdo gjë, sepse kisha të ardhura, në kuptim, kisha të ardhura, jetë shumë të bukur. Erdi fëmija i parë, isha e hutuar fare, o zotë, çfarë dhurate më dha zoti për vajzën e madhe që më bëri. Ndërkohë jemi duke parë fotot familjes tuaj. Po. Ja, kjo është familja juaj, jo? Ti bashkëshorti dhe vajzat, apo jo? Po, edhe Mbesa, të vdes. Edhe Mbesa e vogla. Në shtuar një vajzë tjetër në familje. Po. Është kam edhe vjerën, edhe burri më thot, më ngela në mes të 5 grave, nuk ja dalë do të më, bërti tjera, bërti tjetra, do i kinoj, do arratisem. A i shë video të tua të TikTokut, kupton do pak shqip? Po, e kupton, po nuk e flet. E kupton, disa fjalli thot, mirë, disa jo, po që e kupton, goxha, 80% e kupton. Qëfar thot për video të tua të TikTokut, se nga njëre vë në loj aty, ti bësha kamet të shumë. Vë në loj, do zihemi njëre një gjysë more, sepse a i nuk do absolutisht, do zihemi njëre edhe kur ja rikthej video nga e para që së është bërë mirë, ka pas raste që unë kam zbrit dhe na makina nga debati. Edhe kam ikur në këmë. Për video, për video dhe TikTokut. Hajdi në shpi, se është buda lëk të zihemi në këtë mosh ne për video TikTokut. Qeshim pas ta, i këmë shpi. Me gjitha të ty t'jep kënajsi, fakti që ke shumë ndjekës, komunikimi me ta, tashmë, e ndjen famën t'jek, e ndjerë gjatë ditve që ke qenë në Shqipëri, të njoj njerëzit? Atere, famën do të duket që sharake, po une zbulova kur ka marrë në Behar vitin e kaluar, që po më prisin njerëzit, po më qeshtin, po thashëm, qa kam bërë? Unë nuk e dija që më pëlqente, mendoja se nuk do isha e dashur nga publiku shqiptarë, sepse nga këto, dhe nga këto memet që bëj, dhe nga ka që hapur që flasë, dhe më duke si kur më kishin vën gishtin, ja kjo. Në realitet, jo, unë më takonin gra, qeshtin, bravo, bravo, thashëm, qa thonë këto për momentin. Aty e mora vesh që edhe në Vlorë, edhe në çdo vënd që shkoj të Shqipërisë. Edhe avash, kështu e kuptova që u pëlqekam. Edhe videot me sa duke të kanë sukses, apo jo? Po, shumë. Vje shpesh në Shqipëri? Vi shpesh në këto moment, sepse unë jam kam ndarë mëndjen që të ndimoj dhe familjet në nevoj, duke pasur shumë ndjekës, e filloa pak e na pak, isha vetëm, pastaj ka ardhe dhe një person tjetër në ndim të një familje që unë qova dy binjake në Gjenova, në spitalin Gazlini.
ka ardhur një Perlat Lulaj, që ka dhënë ndihmën e parë kësaj familje, dhe aty pastaj mendova që ta bënim grup, ta isha në grup me dikë, sepse sado jam vet, isha vetëm. Ja Dilja ti ndihmoja, por doja dikë tjetër. Dhe kështu bashkë të dy kemi bërë vërtet një grup shumë të fort, shumë të mirë. Ne sapo kemi çuar edhe në Turqi tani një djalë u vra në punë, në koma, Klodian Goxhaj, dhe ju uroj që të hap syt sa më shpejt, se pret nusja në shtëpi Shtatzane, pret një djalë. Dhe i falenderoj të gjithë shqiptarët, në 4 ditë ata kanë bërë të pamundurën që u mlodhën Klodianit 50.000 euro për ta çuar në Bravo. Në Turqi. Bravo. Ju urojmë të shkuara, ju urojmë të shkuara. Falenderoj. Ai mendon ndonjëherë kthimin këtu? Po. Se këtu ka shumë italian që e kanë gjetur Shqipërinë si një vend ideal për të jetuar. Dhe janë shtuar shumë italianët që jetojnë këtu, besoj e di këtë. Në Tiranë, në Vlorë ka shumë. Beson që është ëndra ime. Edhe pastor grua shqiptare, vajza gjysmë shqiptare. Zë kishë shumë të vështirë ndoshta. Për pjesën e vajzave, po të ishte për mua do ishim gjatë këtu edhe për burrin tim. Sepse është ëndra jon, më shumë e imja besoj. A i thotë sa të me iki gruaja mua, më mirë ti vete në mbraba u kësaj, se më lë vetëm. Edhe, mendoj që të kthehem, por e kam problem me i nevajzave pak, sepse u shkollua në Itali, një jetë i kanë atje, dhe nuk dua që ato të vuajnë. Është më mirë të vuajnë edhe unë pak akoma, në emigrim, dhe pastaj një ditë, kur ato të shikoj të reguluara, ndërko këtej po hethë rënjët, po hethë bazën, avash, avash. Do të thot, po hedhë rënjë, po hedhë bazë. Po zgjedhë vëndin ku të ri, të shikoj në një aktivitet. Po, e mendon diçka. Një aktivitet që mos të vi të ri kot, ndërko jam në dhe në TikTok më njojnë, po të hape dhe një aktivitet, mendoj se do eci, qa do lojgje që tjetë, dhe e kam dëshirë, e kam shumë qef të kthehem. E ke këthyre ndërko, ke menduar të kthesh TikTokun në biznes, pra që të kesh fitime nga TikTokun? Rentable, profitable. Është një gjë në TikTok që kur nuk ke të ardhura, nuk ke se shikoj shumë personazhe të tjerë që tentojnë ta kthejnë në biznes me lojrat. Por unë nuk e kam ajtë nevojshme, por do t'i zdo lekët në TikTok të vinë. Jo do lozësh, jo do këndosh, jo do bësh, jo do plus like-et e të gjitha këto mlidhen në fund të muajit, mlidhen. Pra ti grumbullon të ardhura nga TikToku? Grumbulloj të ardhura. Afërsisht sa, jam kurioze. Po ka raste që mund të nxjerrësh 800 euro, 1000 euro, 2000 euro në muaj, varet, ose 100 euro, sepse s'ke qenë aktive. Varet nga ty kjo gjë. Mund të bësh edhe, unë bëj shumë rallë lojrat organizuara. Në një lojë 5 minutëshe, e madhja fare që më ka ndodhur, kam 700 euro, nuk jam pak. Vetëm për një loj, vetëm për një loj 5 minutëshe. Vetëm 5 minutëshe. Zonja të publikut, keni profile në TikTok juve. Duhet të amni nga një profil në TikTok, të bëni video, zotit. Nuk është ide e keqe. Por që nuk, kjo është një pakit, sepse në TikTok tashmë jetojnë, ka shumë, nuk duha të bëjemra, po ka shumë që marin lek me thasë, me lopatë. Jetojnë, po. Unë jam shumë e bazuar të kë shakajat e ka to kemi gocat të tjera që vërtet rinë nga mëngjezi dhe rinë darke kanë këthyrë ta më. Në profesion, në impenjimin e tyre kërësor. Po, po. Kurse, unë jam shukur të jem të jem. Ti e bëm për kënajsi, edhe për targëtuar njerëzit, ata që të ndjekin, por edhe gjithkohës më vjen mirë që për gradë, sidomos, je shumë e fokusuar për t'i dhënë atyre mesajët rëndësishme. Me gjithë, mesajëve që ti jep aty, cilin do duhet të ndaje sot për gradë që janë duke në ndjekur? Për gradë që janë duke në ndjekur, për të gjitha gradë, por në veçan ti, sepse dje kam që në Lezh, ku kam trajtuar një nën të dhunuar me tre fëmi, një histori katastrofë. Dua të them nënave të dhunuara, gratë të dhunuara, me fëmi, pa fëmi, të largohen nga dhuna. Nuk duhet të nështrojnë dhunës, dhe nënave të tyre dua të them t'i hapni derën, sepse po dëgjoj shumë edhe shumë veshët e mi dëgjojnë kur shkojnë për këto familje që nëna nuk më pranon më, babaj nuk më pranon më, për opinionin. Për opinionin muat me iki fëmija nga duar, sincerisht, nuk është e shkruar asë në Kuran, asë në Bibël, në asë një vënd. Fëmijës hapi shpirtin, hapi zëmrën. Pik, mua beti. Femrave, ju them, të forta, të gjitha femra që janë të mërzitura, kokullura, që mendojnë se jeta mbaroi këtu, ule në gjujnë dorzohen. Mos u dorzoni, asnjëherë. Busqeshti, duajeni veten tuaj, kurohuni,
dhe në ato momente shumë të vështira që jam e pare kam kaluar, stres, depresione, gjitha këto është më se normale, por sekreti qëndron aty ku ti vendos një muzikë, vendos një këngë që të pëlqen, shiko diçka të bukur, dil një xhiro, lëu, vishu, dil, të jesh e zonja vetes, të jesh të ketë të vi forca jote dhe të flasësh edhe me një shoqe, sepse shumë herë stresi, depresioni të mbyllë në vetë vete dhe nuk të lë të dalësh, të flasësh, të shprehesh. Edhe pak tabu shqiptare, mos të them se jam në stres apo kam probleme, sepse mos më shajnë, mos më bëjnë, jo. Letë të shaj, letë të bëj, ti folë për momentin, nëzirë problemin që ke, nëzire atë që të kanë gëtës këtu brënda, lirohu, pasaj letë më shaj, kur të bëj miru, ne ujdis unë atë pasaj, letë më shaj më hajo. Ashtu da. Edhe njerë për të rikëthyër arsyrës që ti ka ardhur këta erë në Shqipëri, pjesë e kastit të filmit Egon, të Drilon Hoxhës, ndërko që edhe pse roli është episodik, po gjithësësi për ty është një eksperiencë e këndshme besoj. Ta shumë pak edhe njerë fragmentin tëndë ku ti interpreton aty? Pa. Bashkëpunimi ynë do ketë vetëm një kushtë, sinceriteti. Sa ke, nuk të shikojë mirë sot. Kemi halë dhe problema. La di si të keqe motra, sa më ndodhi mua. Se pazari i rridesh më bënë ata me djalin. Shëllua njeri nga këta mafioza, shushyrë zotë më shpëtoj djalin. Asë gjërëm nuk nga duhet vetëm të vishti. Nuk e di kender mën të vishti nga ka marë mani. Nuk i vëdo të fajë familjes. Ky ishte fragmenti që kishim shkëputur, të pëlqeu si përvoj, të gjiroje me kamera, të përsërisje tekstin që të kishin thënë. Ajo ka qënë eksperiencë e parë para telekamerave dhe u tregova si e fort gjoja, si nga Vlora që jam, por kur shkova atje u bëra ujë në djesë dhe... Ke për shumë dubla për ato batuta? Nuk më vinte, i thash Drilon, të lutem. A mund të abëj si them unë, se më thanë atë që ato thoshi atje. Po, thaj, të keqe motra, thashone, të dish i qam ka, të dish halin ti marron të ndin, që e thash në mënyrën time dhe doli fix. Bete në ato originalitetin të ndë, për t'i shprehur gjërat. Po, nuk mund të bëj do diçka që më është e shkruar, apo jam më mirë, jam dje më mirë e lirë. Një kujtimi bukur për ty, do të pëlqente ta shikoje vetën si aktora, apo preferon TikTok-un edhe aty të qenit originale dhe pa filtra, në sensin pa korniza, pa regula? Është, do me thënë, nga TikTok-u me aty u gjënda komplet ndryshe, sepse kisha këtë sigurin që ose jam në TikTok, po kur je vetëm, është tjetër gjë. Në TikTok-u pas skenar, kurse aty vetëm skenarin. Por që prapë, jo... Mendoj se paka shumë të gjitha femrat dhe që jemi në përjetët sociale kanë qikë qefa të aktrimin të jesh pak aktore, pak ande, pak tej, gjithë edhe unë, se jo. Të bëllqe u vedja kur e pen ekranin e math, të kine mas? Po, unë djeva pak shumë emocionuse. Unë të falenderoj shumë që ishe sot me ne, Matilda. Ishte një biset interesante, një histori... E, sigurisht, nuk të ndodhë shpesht të gjosh një historit të tila, por ti duket se edhe pse jetat të ka vënë për balsida shumë vështira. Ka hedhur nga njerë në zona realisht të cila ti mund të kesh rezikuar shumë, jetën tënde, sigurin tënde, gjithshka atë ardhmen tënde, por ja ke dalë në banë, ke arritur të shpëtosh, të qirohesh edhe të rifilosh një jetë të re, tashmë totalisht ndryshe, të shiosh gëzimet e jetës, bukurit që të falë jeta edhe ti ke marrë tashmë duket po shijon më të mirën edhe po vazhdo në këtë. E ke gjetur vetën në media sociale, me originalitetin. Edhe këtë duhet ta bëjnë të gjitha, mbas shumë dhimbjeve, shumë vuajtje, duhet të gjejnë rrugën e dur që të jenë të lumtura të gjitha femrat. Falenderoj shumë që ishe me ne. Kuroj suksese më të mirat edhe do të ndjekim në videot e tua në TikTok. Ju përshëndes të gjithëve, falenderoj shumë. Ndajemi këtu me të ftuarën ton. Do të kemi pak publicitet, do të kemi pas pak me një tjetër moment.